Çfarë do të bëje ndryshe nëse do të hije prap Oh, okej. në Big Brother? Qa kisha ba ndryshe? Okej, ndryshe i kisha ba javën e pare, kisha ndru komplet. Dhe me thonë nuk e kisha ba atë debatin me Elionën ose qa do që ka ndodhë, që menoj që është e kotë. Cilin? Prej. Po, edhe aty jam viktimizu. Java e parë që i kena pas një Ah, keq kuptim okej, edhe po, atë javë ja, nuk e dua as me mendu. E dyta, ndoshta, jo ndoshta po se pun, jo jam me Tonin, që menoj që nuk ka pas nevoj as deri te njohja me ardhë puna, për derisa nuk është që kom pas edhe pëlqim 100%, thjesht u kanë afekcion i momentit, presioni i lojës, javët e para, edhe jam njeri, gaboj, edhe po besoj që kom me haru se definitivisht që ai moment ka met në menje dhe nuk është që po nina mirë. Po diçka tjetër që kisha ndryshu nuk A je se do me besoj thonë- se jam kanë komplet vetvetja në krejt rastet e A je tjera. do me thonë dakord me lojën tënde? Po. Përveç Se qatë jam pjesë. kanë vetvetja dhe kaq. Unë mendoj që Benita këtë pjesën me Tonin e ka shfrytëzuar 100% për lojë. E di Duke që Okej. Benita nuk ka Klodin ndjetë aty. diçka, Okej. edhe që e ka pas ato, sonë në pas fillim qajre. non stop ja kom komentu lojën Benitës që i kom thonë loja me çifte, kështu që pjesën me Tonin Me pëlqimet, lutem, Pëlqime, aman. më falni loja me çifte, se Se pak do na sulem pastaj edhe. Po jo sulla Do sonë në këtë pikë jo, që do jo u nuk japim jam ardhë me argument. kërkon në kraj, jam ardhë vetë si Benit, nuk jam ardhë as në grup, as me kërkon, jam ardhë Benita, Beni ecën vetë. Okej, A je të veç një, kuptu? e kam veç një Po pyetje. gjithmonë me një Beni, veç mashkull në pyetje krah. e kam. Po, urno? Gjithmonë me një mashkull në krah. Asnjëherë. Gjithmonë. Qysh me një mashkull në krah, Gjithmonë. se s'po të kuptoj Gerta, se ti vishe gjumë fjalën edhe... Jo, unë po hajde, ta se them ti troç. Gjithmonë me po- një mashkull Ku në ne kum krah. pas në krah deri tash? Të paktën loja jote, me Ku sa ne di kum unë, pas? me sa e kam kuptuar unë, ka qenë vetëm Po me ne bile i kum meshkuj. zgjedh lojtarët e fortë, ti e ke bashku fuqi Jo, me jo, s'po flas për Arditin. lojtarët. Okej, Beni, një Hajde, pyetje, ti po po. thu që ki lujt Flas vetë për deri në këtë pëlqime. pikë. Okej, bravo. Okej, qa ki kriju? Bravo i thënë gomarit kur del vet nga balta. Benita. Bravo. Qa ki kriju? Qa kum kriju? Po. Mrena lojës. Okej, kom shprej pozitivitet, Tu hedh i kom koplusin kallzu ose krejt emocionet e Benitës. Okej. Nuk jam kanë comfort zone asnjëherë, e kom shprej gjithmonë mendimin që e kam une për krejt banorët, nuk e kom menu asnjëherë se qysh dal në publik, të e shprej një menim, e kom menu ato që e kam une në mene, as nuk më ka interesu nëse Eliona del favorit ose kush do Beni e kohë. ka ik pyetjes. Nuk ose jam tu s'po- i si tu e kuptu, pyetjes. Sepse unë nuk po të them çfarë Qa çfarë kom vlera dhe kriju, parime ki shfaqë në format. okej. Po të them Po çfarë loje ki kriju në format. Çfarë loje kom kriju në format. Okej, lojë. Çfarë loje?